Unde te tu mai? Poți bea că și tu mă reviți, bea. E sola, Karin? E sola. Dumim, Prisbac. Da, tip. Când prevertit ești cu Gjagi? Prevertit ești, păsi. Poate eri tu de otket, ze uj, ze arin. Ze cu ce drept prevertiti? Uj, ze arin capă, cu ce drept, nu cu cap. Cum se ne prala ca, Gjagi? Păi eu-s pral, mă rebeni, este prală. Cu se avea așa ne gruș? Uite, vasose? E, mei vasos, se nu te-am busur în ty, nu doia vetëm pata și koeti. E një stërkëm zhe, top në vënd. Ke shkua në një në qytet? Jo. Ama qënge një të lumbate ti, që se ke shoqen. Po ki qënë ka bini mu i zunja vilpër. Kje kam farë mësat? Sa shpejt po heci? As me Bugatti nuk munesh me mëzon, bitch! Fakin luminari munesh me mëfil, gjëmgari, bitch! Që të dysh përsha, Wa, Gjagja! E ta marim shkopin. Gjagja, je mirë? U lëndove, Gjagja? A merë shkopin. U lëndove, ha? Që ke, Gjagja? Kur ash lëndova këmbën, tani që t'pash lëndova zemrën. Po unë jam i sheku me vogël se ti, o Gjagja. Shi më mirë përndo një breshk më shatare, si thua. Gjagji Toma? Ua? Gjagji Toma? Së më manë mëndë mua. A t'kam një lekë bërgjë? Jo! Ha? Jo. As njofta, as dhomet një fare pra atere. O, Beni tije? Beni që kishte frik nga Kali? Unë jam Beni. Po ti kush je? Ua, as më banë më në mua. Jam Ela. Kush Ela? Ela që binte nga Pela. Ela, more. Që kishte faqet si të lumbaca. Po, të pas kanë rënë shumë poshtat të lumbacet. Për ndaj se njoha. Po Gjagji Tomaj, po unë lash familjen, lash kalamajt e migracion, se më thanë që ti kishe vdekur, po ti që ke gjallë, Gjagji Tomaj. Po marë palë, po. Tomaj ka vdek, unë e vlaj vetë binjak. Vla binjak? E. Se di e unë që Gjagji Tomaj paska një vla binjak? Asun. As ti? Si as ti? Për qinë zepe, po. Prindrit e mi adoptuas më thanë i ditë bukur që ti ke një vla binjak. Babaj im më soli... Të kjo familja e re gjatë kohës luftës. Nga frika e luftës, a këpto? Në përmjet Facebook-u njofta a thomajnë, mirë po, fatë kësish, se ta kohë do të. E majnë me nësi sot, kur i kanë Belgjik me notë. Kërë tjerë, unë kam qeni vogël, e që fota kotë. Mua më quajnë Thimi. Në fakt, emri në kam Qimi. Po, babaj ima adoptua si që e thuthuq, dhe kur më regjistroj, si e ka emi në qoni, Thimi. Thëmaj shkret, vdish 110 vjeç. Se kapi do të trejnishat. Vdish nga pleqëria, ha? Jo, vdish se po kalon të në rrug një 99. Unë nga të gota të reja, ato 99-et, ha? Jo, një 99 vjeçare. E Gjagji Thomaj do në të tajgjuan dhe me të thithu, këshu. Po, thithi aj shumë i shkreti, sa i hyri proteza, unë bytë. Gjuna. E, qa thomaj ka qënë, edhe pse i ndryshkur prap në zirë të gjitha. E, më falni për ju keni ardhur me vones, varimi u bodin, ama nesër janë të tretat. Në faktu, nuk kam ardhur për varim. Po? Unë kam ardhur për pronat. Unë jam nipi. O ti, garipi. E dim që e nipi, po unë jam vipi. Ti si nip, ke për të morë në i rip.
Unë si vla, kom për të morë gjithka që ka. Apo jo, moj, ere, la, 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 la. Në fakt, as ti Gjagji Thimi dhe as ti Beni nuk merë një do të gjë. Se? Po si ta them. Tani, këto 25 vitet e fundit, unë i kam shërbyer Gjagji Thomajt. Edhe? Po ja, a i më donë të shumë mua, edhe unë e doja atë, edhe... Edhe? Edhe emrin e Gjagji Thomajt unë e kam për tatuazhja, shikoje. Thomaj love you. O ti, goce. Do na thush pse dhe të vdesim, apo do na vdesë se sa the pse të ashtë? Thoj pra? Po ja, a i mi la mua të gjitha prunat. Dhjet hektar plajsh në Kakome? E di, se pra të këm ardhur. Edhe 25 milion euro! €25 milion? Po, Gjagji Thomaj nuk ishte lek të blinde një shkrepse, ku gjeti €25 milion? E di unë, i kishte qumë Panama. I ishte bo lekët në Panaja, dhe pa Maja i kishte qumë në Panama. He, qakë, o, të kishin Gjagji. A, të kishin Gjagji. Ela. A, Gjagja. Ela. Beqare je? Po, beqare. Të martohesh me Gjagji Thimin? I, për që si jeti? Mos më shifë shumë, se kur është hënë e plotë? Ha. Me vërte? Kur është hënë e plotë, gjej venë e futu, ka që përso gjatë? Qa thua? Ela, marto me mua, Ela, se do këtu plak, këtë dhe në libri Guinness, të kategoria ulli nuk e fusi, na që vjetër është. Marto me mua, Ela. O Beni, po ti thej që kishe grua, kishe fëmi, ishe i martuar. Në që pasë mësojnë, dave, gjitha, i mbyllë, po marto me mua, Ela. Marto me mua, Ela. Ela, vo. Ela. Marto me mua se kjo nuk mbush. Kush nuk mbush, ma kush? A i që ta taka tush. O, që mra i laqë, ma e qik i laqë në Gjagji Thimit, që mra i laqë. Kjo shmi i laqë, ma një shmi i laqë. Gjagji Thimi! Ua! Po qa ishte kjo që pive? Viagra! Ela! Ela s'to papu, Ela s'to papu! Nuk e di fare që fare është kjo! Ela, marto me mua, Ela! Jo, nuk e di, është vendim shumë e vështirë, kam nevojt me ndohem, dua kohën time, kam nevojt me ndohem. Personi që do martohet me mua dhe që do marri mbi emrin ti me njëherë në bazdasmës dhe që do filloj të gatuaj me njëherë në bazdasmës dhe që do laj dhe enët me njëherë në bazdasmës është? Të gjithi mi rëtullohu pak lutëm? Po, qik shpeci, kokur piva. Po ti Beni, do të qojmë pak edhe ty. Martohu, Ela, me mua. Vendim shumë i vështirë, vendim shumë i vështirë. Këtë marë, Thimin apo Benin, Thimin apo Benin, Thimin apo Benin, këthoni ju. Këthoni ju. Në fakt, nuk është dhe aqe vështirë. Sepse unë do zjedhë Po kanë fillu me bodhe Viagra me përzjeras, qatë thotë dhe? Ahu, ku shpret hënën e plotë të tani? A, ti do martohesh me Thimin, a? Me këtë plakushin, a? Na, pra mere! Ops. Ishe më vrave mu, vrafti më dhizot. Gjithimi, po t'ushtë të vrau asë mosha! Të vrau plumbi! Po, pra, po, he! I që më vrave mu,
Rafti modhi zot. Ela! Ti më mbetë tani. Kuj ke fsheur ato 25 milion euro, në çfarë banke ti marrë në bashkë? Jo, ma po nuk i kam në bankë. Kuj ke? Ato i la burimi parë në kazino. Ku kam lekun, ma? Unë jam pa bukse. Ela! Ela!